Sulmet në internet sa vin dhe shtohen. Jo vetëm personazhet të njohur të ekranit, por dhe njerëz të thjeshtë kanë rënë prej konflikteve. Sherret gjatë komunikimeve live në TikTok mes Rigel Serajkut dhe Cllevio Ahmetit, të njohur me emrin e artit Noizyn dhe Cllevio Sebiano, u zhvendosën në rrugë. Në 6 qershor 2022, Cllevio u rrah nga Noizyn dhe pjesëtarë të tjerë para lokalit të tij në Durrës. Në shënjakmarrje, Cllevio Ahmeti, me ndihmën e mikut të tij, Lajer Tagjiu, emër i njohur i botës së krimit, urdhëroi vendosjen e tritolit në biznesin e Noizyn, po në qershor të vitit 2022. Ahmeti sipas policisë rezulton porositës dhe përdjegjen më datën 2 dhjetor 2023 të makinës së Kozak Braçit, personazh i njohur në rrjetet sociale. Edhe kjo ngjarje ka përzanafill Sherret gjatë komunikimeve live mes tyre në TikTok. Më 20 janar 2020, Iriu Wilson Tavgjiu u vra në zonën e Astirit nga Noel Dishi për shkak të një sherri i cili agravoi pas postimit të fotos së një vajze në Instagram me të cilën viktima pretendonte se ishte i lidhur. Në gusht të vitit 2022, policia e Elbasanit arrestoi 3 persona, të cilët dënuan dhe i morën 2000 euro të Riut Aqif Abazi, pasi kishin postuar në Instagram mjetin e njërit prej autorëve, ndërsa bënte thirrje për të gjetur pronarin e makinës me pretendimin se ky i fundit i kishte vështirësuar qarkullimin në rrugë. Në orët e para pas mesnatës së 14 prillit 2023, Klajdi Mancaku qëlloi me armë zjarri në drejtim të 3 personave, Mario Vrioni, Jurgen Vrioni dhe Arben Haxhiu, duke plagosur 2 të fundit. Gjithçka ndodhi si pasojë një sherri verbal në TikTok, lidhur me muzikën që krijonin 3 të rinjt, e cila nuk pëlqeje nga Mancaku. Po në Durrës, më 6 prill 2023, 2 të rinjt, Gjenson Metushi dhe Bekim Grifshi, u plagosën gjatë një konflikti fizik me thika, i cili eskaloi pas një sherri online në TikTok. Në 16 maj 2023, një 15 vjeçar mbeti i vdekur dhe bashkëmoshatari i tij u plagosën në Gramsh pas një sherri me thika që kishin nisur fillimisht me komente dhe mesazhe në TikTok.